Sot e kalemaj, fa kolexoja një impresion që kishte një prej profesorëve të John Hopkins për situatën e fundit në Kosovë, David Kanin, i cili thoshte që në fakt këto veprime kaq procedurale e teknike të qeverisjes Kurti, më saktë ai fliste nominalisht për Albin Kurti, lënë në hije gjithçka tjetër dhe i dedikohen vetëm agjendës së brendshme. Pra, elektoralisht të vlefshme vetëm për Kurtin, por së jashtëmi vetëm kreditet humbura. A e konsideroni të tillë deri më sot? Në fakt, unë kështu kam menduar që në fillim, pra në qoftë se zoti Kurti meriton notën 10 përsa i përket një pjesë të mirë të reformave të brendshme, sundimi i ligjit, lufta kundër korrupsionit, kjo është reflektuar dhe në indekset ndërkombëtare e tjera me radhë. Mendoj që në politikën e jashtme, duke nisur nga prioritetet që ai listoi para se të bëhej kryeministër, ku për shembull agjenda e bizetimeve me Serbinë ishte në mos gaboj 6 apo 8 në atë kohë, dhe u kritikua për këtë, mos pasi asnjë lloj rezultati signifikativ për njohje të reja, vetëm Izraeli falë ndërhyjes së Shtetit Bashkuar të Amerikës me kompromisin e njohjes së Jeruzalemit si kryeqytet. Kritika që vazhdojnë të jenë vlefshme për Albin Kurtin. Por ndërkohë që janë rreth 8 shtete që kanë tërhequr njohje nga ajo periudhë, pak më shumë deklarojnë mos antarësimin asnjë organizatë ndërkombëtare, me gjithë përpjekjet që janë bërë në kohë të ndryshme për UNESCO-n apo për Këshillin e Evropës, shpresojnë të materializohet tani së fundmi. Pra nuk kemi pasur ndonjë hap cilësor apo sasior të themi në politikën e tij të jashtme. Dakor, kjo ka qenë kushtëzuar nga shumë faktor, faktor të brendshëm, faktor të jashtëm, faktor gjeopolitik. Mos harojmë që Serbia atë diplomacinë sa shumë vektoriale ka perfeksionuar, sofistikuar të themi dhe vitet e fundit. Mos harojmë që pikërisht në kulmin e konfliktit Rusi-Ukrainë dhe në faktin që publikisht dilte në mbrojtje të asaj, lejoi dezinformimin, luftën hibride nga territori serb përmes mediave ruse, aty Rasha TD apo Sputnik News, përmes lejmit të bazave apo suporti apo grupeve spetnace të tjera me radh, Serbia njëkohësisht furnizonte me armë ushtrinë ukrainase. Njëkohësisht bënte stërvitje të përbashkëta të dy ushtrive, njëkohësisht shefi i CIA-s shkon dhe viziton në Beograd, njëkohësisht Aleksandar Vučić takon presidentin Biden në konferencën e Munich-ut. Ndërkohë që nga ana tjetër paralelisht kemi një ftohje të marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Washingtonit apo Prishtinës dhe Bruxellit. Kështu që në këtë sens mendoj që në politikën e jashtme, politikën e sigurisë të gjithmonë përse jashtmi sepse përsa i përket territorit brendshëm ajo është forcuar, ka çeduar qeveria Kurti dhe ministri i jashtme. Un kam rezervat dhe kritikat e mia në lidhje me disa nga qëndrimet e saj publike, në fakt është sjellë më shumë si politikane se sa si diplomate.